Në pamundësi për ta lexuar fjalën e tij në Parlamentin e Edi Rama, doli dhe e lexoi atë të plotë në RTV, ku komentoi dhe goditjen me vezë nga deputeti Indri Hasa. Një trim kotecesh u vërsul drejt foltores me vezët e nxjerra nga xhupi i liderit të Partisë Demokratike, duke kthyer seancën në një konflikt rruge. Në fjalimin e tij si rrallë herë jo të gjatë pasi kishte vendosur të largohej për të dialoguar me studentët e arkitekturës, Rama ironizoi kthimin e opozitës në parlament. Ndërkohë që lideri i opozitës po vjen të marr fjalën, pasi për këtë fjalë kaq të rëndësishme sot sakrifikoi planin e tij strategjik për djegjen e mandateve, i lutem Zotit kryetar që nëse ai si zakonisht u i konsumon dot të gjitha minutat se i mbaron kaseta, t'ia kaloni mbetjen kohore doktoreshës së shkencave ekonomike Monika Kryemalli. Pasi përsëriti apelin ndaj studentëve për t'u drejtuar platformës së bashkëqeverisjes për çdo sugjerim mbi 8 kërkesat e tyre, Rama në takimin me studentë pedagog të arkitekturës u bëri të qartë se rritja e buxhetit për arsimin në nivelin 5% nuk është realizueshme. 5% i buxhetit ka qenë një angazhim i ynë i vitit 2013. Në vitin 2017 nuk e kemi më këtë si program afatshkurtër sepse është i pabëshëm. Edhe në këtë takim një pjesë e studentëve e quajtën show dialogun e kryeministrit dhe braktisën sallën. Nuk na blini dot siç ke bler 1000 freshista. Ky nuk është dialog. Kush do të dali? Le të dali. Kush do të rritë të dëgjoj monolog të rri këtu? Edukatën, edukatën. Atë shikoj. Edukatën.